Në vendet tona punoi më shumë dhe kishte më shumë përparim kur bëhej edhe SBA, flisin më fort, më hapur dhe me një Z. Dhe kur nuk i harronin kriteret e Kopenhagenit. Kishte më shumë llogaridhënie, më shumë entuziazëm, më shumë besim nga qytetarët, ashtu sikurse kishte leva më të forta edhe të vetë BE-s dhe të Shteteve të Bashkuara. Sot autoriteti i Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara është sënuar edhe nga marrëdhëniet korruptive që kanë ndërtuar liderët autokratë me zyrtar të lartë të caktuar, ku rasti i Charles Megonigal është bërë shembull i përbotshëm, se si autokratët korruptojnë edhe zyrtarët më të lartë të FBI-s për të eliminuar opozitën politike dhe pluralizmin. Po kështu edhe përfshirja dhe imponimi i agendave të diplomacisë nga aktorë jo shtetëror, që nuk dihet se kë dhe çfarë interesash përfaqësojnë, ndërsa ulen në tryezat e larta politike vendimarrëse, krijon pikpyetje të mëdha. Ballkani po ashtu nuk mund të jetë vendi ku tregtohen interesa të ngushta faqshkurtra, si për shembull Koshi, ku hidhen emigrantët e palishëm, sepse Ballkani nuk mund të jetë Ruanda e Bashkimit Evropian. Dhe Shqipëria dhe Serbia, për fat të keq, kanë probleme madhore me zgjedhjet dhe me kufizimin ekstrem të hapësirave për opozitën dhe lirinë e shprehjes. Në Shqipëri sot vazhdon të vuaj burgun politik për herë të parë një eurodeputeti sapo zgjedhur zoti Fredi Bileri. Vetëm sepse ishte kandidat i opozitës. Pra, regioni jon, edhe prosperiteti i regionit ton varen shumë nga përfundimi i luftës në Ukrainë. Situata në Ballkanin Perëndimor në 2024 është në opinionin tim shumë më e keqe se sa 10 vite përpara. Tensionet gjeopolitike janë përshkallëzuar dhe Ballkani Perëndimor mbetet një pikë me potencial destabilizues. Kur ne shikojmë viktimat e tensioneve në Bosnjë, në Kosovë dhe turbullirat e brendshme, shikojmë që ne kemi vuajtur shumë. Tani është koha për të pasur persona të përgjeshëm në rajon, të mos mendojmë për dallimet e vogla, por të krijojmë një vizion të përbashkët për Ballkanin.